Horoskopi vjetor 2024 zbuloni se çfarë ju pret. Binjakët Horoskopi vjetor për vitin 2024. Për binjakët, zbulon se kjo shenjë ka një vit aktiv dhe dinamik për para. Në fillim të vitit, marsi retrograd do tjetë për binjakët, andaj në ditët e para nuk sugjerojt të rezikojnë, shëndetin apo dhe financët. Në përgjësi kjo vit për binjakët, premto se do tjetë relativisht i qedë dhe produktiv, veç në rishë për ata të cilët duan disa gjëra të rëndësishme nga kjo jetë. Nëse merë një përgjësi për veten dhe për Ju jeni një ndër shenjat prej të cilave në pjesën e 2 të vitit 2023 ka qenë shumë e vështirë jeta e mëparshme dhe marrsin e shenjën tuaj gjendet e i lëvizje retrograd. Kjo her pas here ju ka bërë të zemëruar, konfuz dhe mendimet i ndroni shumë shpejt. E vendimet i merrni në bazë të informacioneve të sakta dhe kjo mund të jetë rrësisht gabim në këtë moment. Në fillim, ju duhet të prisni 12 janarin e vitit 2024, në mënyrë që Marsi të fillojë drejt për drejt dhe të sjell një lëvizje në planet tuaja, sepse po mendoni që nuk po lëvizni as përpara e as prapa në biznes. Marsi ka gandalsuar zhë gjë dhe ka bërë të mundur, që duhet të dini se nga mes janari zhë gjë filon me një ritëm të përshpejtuar për para. Mërkuri retrograd pushon në 19 janar, kështu që duhet të dini në pjesën e 2 të janarit, do të zhë gjë dhe jetë në mënyrën më të qarë dhe do të dini se qëfar vendime të merë një lidur me biznesin. Hyrja e Saturnit të këpeshjet me 7 mars në 3 vjetët e ardshme dhe i në 14 shkurt 2027. Nga këj moment parashikon në rishim të madhë profesional, në base do të vendosni të ndroni profesion, por së shumë të vëndin e punës. Në filim do të keni për shtypjen që në punë nuk mund të përbaloni që farë do gjëgjë e që të cila mund tjetë e vjetër, por nga krau tjetër, ma atje dhe bashkëpuntorët dhe pastaj nga dalë, por sigur do të vazhdoni drejt drejtë në rishimeve në 25 mars. Përfundimisht, Marsin dërën shenjë, andaj do të keni rastin të gjeni punë të mirë dhe të paguar. Është e mundur që të bëni hapa, të cilat çfarë mund të keni ndëruar, sepse Saturni nga ju kërkon sakrificë dhe njëherësh një ndryshim në mënyrë që të ndryshoni rrugën tuaj të, të karrierës. Deri në 16 maj, duhet të shfrydzon indikimin e Jupiterit nga dashi, sepse do të ndihmoj misht dhe të realizoni e i pritje tuaja. Viti 2024, po ashtu do tjeti rëndësishëm, sepse do mund të kryoj një ndryshim në partneritetin afarist të cilin e keni patur në disa vitet e fundit. Ndryshimi afarist të litë cilit po lëvizni në fillim mund të duke t'i vështirë, por kjo është një ndër leksionet kryesore të Saturnit, të cilin pa tjetër duhet të zotroni. Me qënë se mërkuri viti 2024, do tjetë retrograd dhe në muaj ngusht në shtator, por dhe në djetor para fundit të vitit dhe të keni dilema ato loj-lojshmet të cilat të tjene të pazakonshme. Shëndetje, shumë indjeshëm, për shka këtë punës nuk duhet të ignoroni shëndetin të uaj, kërkoni këshilla regullisht nga mjeku juaj. Shëndeti juaj do të vare të rëstisht nga mënyra jetesës në mars dhe në april javlen, t'i kushtoni vëmëndje të veçantë sistemi të retës dhe në vjeshtë mbështesni seriosisht sistemin të uaj imunitarë për shkak të marsit retrograd. Në shenjën tuaj do duhet që të keni kujdes në të gjitha llojet e lëndimeve. Kur Saturni të hyjë tek peshqit në 7 mars, do të jeni shumë të stresuar për shkak të punës, se duhet të lini pas dore. Shëndetin tuaj dhe kështu nuk duhet ta bëni këtë. Dashuria Jupiteri tek dashi në 20 dhjetor do të sjellë ngjarje të bujshme në planin emocional. Problemi është se Merkuri është retrograd deri në 19 janar, kështu që nuk do të jeni të sigurt për ndjenjat tuaja dhe shpesh do të kujtoni të shkuarën nuk duhet i ktheni të kaluarës, por fokusoni në të tashmen. Jupiteri të këdashi do të siel një lindje dashurie dhe misie, por po ashtu, dikoj që me vitet të tëra e keni konsideruar mik, do t'ju bëhet partner. Njëherësh, kjo është një nevoj që parasë si gjithash, partner do t'ju bëhet miku me i mirë. Mos e lini të ju rëshas në përgishta, mos kini turb dhe mos mendoni se do të humbisti mundësine jetës. Fati mund të mos të vishëm shpesh, por binyakët duke të se përfitojnë mja fëtuashën për i Do të ashtionin plotësish dëshurin me kalimin e muajve dhe do t'i kushtoni vëmëndjet të veçantë dhe mardhënjë veterian në një shenjën e sentimalitetit dhe sensualitetit. Raportet të cila do t'keni në 16 maj do t'jen me një dikim të fushishëm psikologjik në vendime të ja. Në shdo rast, nuk do duket ideale, tani për tani, por situata do të ndryshoj të pakten me kuptimi që mund të kuptoni me qartë mesazhet që partneri juaj do të dërgoj muajit të fundit. Ka mundësi që të zbuloni se sa shumë gjëra keni interpretuar gabimisht. Kini parasysh se kombinimi Marsit dhe Mërkurit retrograd në shenjën tuaj e deri në fund të janarit në kuptojnë që të tjere të kanë të vështirë të kuptojnë qëllimet tuaja. Nëse jeni i mërtuar, Saturni tek peshi do të testoj mardë tuaj, para si gjithash sepse ndryshimi kryesor do të bëj me punën e ndërsa partneri do të ketë mirë kuptim për të. Kujdesu të mos të ngarkonë një partnerin me problemet tuaja sepse komunikimi i gabuar në afat gjatë mund të rezikoj mardë njët të cilat për ju janë shumë të rëndësishme.